I ftuari i ditës. Miqtë e radiogjallës, kemi kaluar në rubrikën e ftuar i ditës. Me mua në studio është profesor Dimitër Qosja. Profesor, përshëndetje dhe mirëserdhe sërish në studio. Përshëndetje, ju falenderoj edhe njëherë për ftesën tuaj. Kënaqësi të komunikojmë nëpërmjet radios tuaj me besimtarët tanë dhe dëgjuesit e radios Ngjallja. Profesor, ne do të flasim sot për jetën e Shën Vlashit, ku duam të urojmë të gjitha ata besimtarët e cilët mbajnë emrin e këtij shenjtori të madh, një nga shenjtorët më të mëdhenj që kremton kisha jonë e shenjtë ortodokse. Do donim shkurtimisht jetën e shenjtorit e Shën Vlashit. Në lidhje me jetën e Shën Vlashit nuk kemi shumë të dhëna historike, por ajo që na përshkruajnë sinaksarët ose jetëshkrimet e tyre të shejtorëve, pra për mbledhur në këtë sinaksar, na thuhet se Shën Vlashi ka jetuar fund shekullin e 3 dhe në fillim të shekullit të 4. Është martirizuar në kohën e perandorit Licinio në vitin 316. Thuhet se Shën Vlashi ishte nga Sebaste e Armenis, me gjitha të një e dhën tjetër ose një bivendosje tjetër na tregon edhe për një shejtor në treva tona, kështu që në këto hapsira ku ne jetojmë dhe konkretisht në vendin ku jemi këtu në Shën Vlash, ekziston pra ky vend i shenjt dhe legjenda na thot se këtu është martirizuar edhe një shejtor pra me emrin Vlashi. A është i njëjti person apo kemi dy persona me të njëjtin emër? Kjo mbetet gjithmonë për të diskutuar dhe ndoshta vështirë për të vërtetuar. E kuptoj. Thuhet se Shën Vlashi ka jetuar në këto treva, pra ka qenë një shenjt nga Iliria, por sa të vërteta janë këto albytime, siç i përmendët ju pak më parë? Atëherë thash edhe një herë, meqense bëhet fjalë për shumë shekuj, është e vështirë për të përcaktuar nëse është i njëjti apo kemi të bëjmë me dy shejtor. Dim në periudhën e asaj kohe që lëvizjet e krishtera ishin të tilla sepse persekutimet her pas here në hapësira të ndryshme të perandorisë ishin herë më të larta dhe herë më të buta, kështu që ndoshta kjo i detyronte edhe të krishterët të lëviznin në vende të ndryshme, duke jetuar dhe përjetuar besimin sipas zbulesës në Jezu Krishtin dhe siç ishte e dëshmuar nëpërmjet apostujve dhe martirëve të ndryshëm. Kështu në këto hapësira ne kemi sot konkretisht këtë monastir të shenjtë që ka dëshmi në shekuj për këtë vend të shenjtë, një gur i cili na vërtetonte deri të paktën para mbylljes së kishave, në cilën një gur i shenjt dhe ku njerëzit brez pas brezi besonin se aty është martirizuar Shën Vlashi. Gjithashtu edhe në fshatin Draç kemi një kishë të hershme në cilën disa dëshmi historike që nga shekulli 15, 16 apo 17 vijnë dhe na thuhet se aty është varrosur, pra kanë qëndruar lipsanet e këtij shejtori. Por sot dim që lipsanet, pra pjesët e lipsaneve të tij janë në Dubrovnik të Kroacisë, ku ekziston një katedrale e famshme, një katedrale e madhe, në cilën mbledh shumë besimtarë të ndryshëm dhe që kremton me tre shkurt. Kështu që kisha perëndimore e kujton me 3 shkurt, ndërsa kisha lindore me 11 shkurt. Pra gjithashtu edhe në Laç sot ekziston një shpellë me emrin e Shën Vlashit dhe nga jeta e tij neve kemi dëshmi që shejtori është tërhequr në një shpellë duke jetuar atje si simbol i lutjes, i qetësisë dhe i adhurimit, duke na kujtuar edhe atë që Zoti shpeshherë tërhiqej pra në vendet të veçanta lutjeje. Kështu kanë zhvilluar mjaft shejtor në historinë e krishterimit. Se të krishterët ortodoksë të Shqipërisë ka një ndrim kaq të madh për këtë shejtor. Atëherë kjo mbetet për të vërtetuar pse besimtarët në Shqipëri kanë një nderim kaq të madh për këtë shejtor. Nuk është çudi, pra që vende kaq afër njëri tjetrit, në afërsi kaq të ngushtë gjeografike, të mbajnë disa emra të këtij shejtori, jo vetëm këtu në Durrës, por edhe në qytete të ndryshme veriore kryesisht, por dhe jo vetëm, edhe në ato jugore ne gjejmë kisha të ndryshme me emrin e Shën Vlashit, madje edhe vende të cilat quhen pra Shën Vlash, siç është edhe fshati ku jemi, edhe pse komunizmi tentoi të ndryshonte emrin, përsëri në kujtesën e njerëzve besimtarve pa dallim feje mbetet i gjallë ky emërtim
Dhe kjo nuk është thjesht një rastësi, por është providenca hyjnore. Kështu që nisur nga ky aspekt, neve mund të konkludojmë që fama e këtij shitori ka qenë ngulitur thellë në memorien e gjithë njerëzve brez pas brezi. Gjithashtu du të kujtojmë mrekullitë e ndryshme që ka bërë ky shitor në jetën e tij, por edhe pas. Kështu që edhe në ky vend ka dëshmi të gjalla her pas here për mrekullitë e ndryshme që kanë ndodhur përgjatë shekujve në këtë hapësira tona. Vendet të tila thash, jo vetëm në treva tona këtu, por edhe në Itali, apo në, si që përmenda më lartë, edhe në Kroaci, edhe në Greqi, gjejmë pra është i përhapur fama e këti shejtori. Ndoshta nisur edhe nga figura, personaliteti, një shejtori cili arriti të ndërthurte shumë bukur, jetën shpirtërore me atë shoqërore, jetën e ti të shkencëtarit, sepse ishte një mjek në profesion, me jetën e një kleriku, duke u bërë peshkop, duke shërbyer edhe në anën fizike trupore, por dhe në anën shpirtërore. Një shejtor i tillë, me një famë të tillë, i tregon botës mbar dhe në mënyrë të veçantë edhe hapësirës tonë, se sa e rëndësishme është që të tregohet vlera e trupit edhe e shpirtit. Vetëm kështu mund të kemi njerëz të plot, vetëm kështu mund të kemi një shoqëri të shëndosh kur i jep një rëndësi edhe fizikës edhe shpirtërores. Profesor, siç e dim, u përzgjodh pikërisht ky vend, pra manastiri i Shënë Vlashit, ku dhe nisi stuhia shkatëruese e tempujve fetar në regjimin e egër ateist në vitin 1967. Ka ndonjë lidhje me këtë përzgjedhje apo ishte thjesht një rastësi? Njohim historikisht që komunizmi nisi vrullin e ti për shkatërimin e objekteve fetare pikërisht nga ky manastiri shejt me këtë famë të madhe në hapësirën tonë. Ndoshta nuk është çudi pse propaganda e tillë komuniste nisi nga ky vend duke pasur parasysh famën, por edhe shejtorin duke ditur që ai rrezatonte pra si shejtor me çuditë e tij, me jetën e tij duke ndërthurur njeriu e shkencës dhe të fesë, dhe pikërisht për të goditur këtë element, ndoshta sistemi, regjimi nisi pikërisht shkatërrimin nga ky vend i shenjtë. Kështu që jepej mesazhi në vitin 67 i shkatërrimit i një kulture urrëti dhe barbare, duke shkelur vlera dhe duke shkatëruar si ato historike, arkitekturore dhe kulturore, në këto hapësira dhe në këto treva, në një manastir të lasht edhe në një qytet të lasht, duke dhënë një mesazh krejtësisht të kundërt me kohën e asaj kohë në cilën zhvillohej bota e qytetëruar. Pse nisi përsëri pas vitit 90 dhe kisha jep një rëndësi këtij vendi këtu, ndoshta edhe kjo nuk është një rastësi, është providenca hyjnore përsëri në këtë vend të lasht, aty ku nisi dhe kultura e ungjillit, pikërisht në këtë vend të nisi përsëri e ri ungjillizimi i vendit ton dhe i vlerave ungjillore, cilët përkojnë edhe me vlerat europiane, pikërisht nga ky vend ku kishte nisur diktatura të shkatëronte këto vlera. Gjithashtu mund të themi se nga ky vend nis kisha ortodoksë si një dritë tashmë të përhapi përsëri mesazhin e restaurimit të atyre vlerave të deformuara, të vlerave të cilët kërkoi të jashtëgjësonte sistemi famkeq për mbar botën, siç ishte sistemi komunist. Kështu që sot në këtë vend përgatiten dhe formohen njerëz të denj për shoqërinë tonë, jo vetëm në aspektin shpirtëror, por edhe në atë shoqëror, duke dhënë edhe një mesazhin e shpresës dhe ngjalljes për mbar shoqërinë tonë, kaq nevojë për mesazhin edhe shpirtëror, edhe atë shoqëror. Jo pa qëllim, besoj se edhe Krepiskopi Anastas themeloi në këtë vend të shenjtë dhe shkollën teologjike ku përgatiten kleri i ri në Shqipëri apo jo. Pikërisht këtë theksova më lart, tregohet edhe një herë vizioni i Krepiskopit Anastas për të ndërtuar këtë kompleks, këtë ambient, të ansambël të bukur, do thonim, me vlera shpirtërore dhe turistike, sepse përbën një kohësisht krahas vlerave shpirtërore që përmenda më lart, për formimin e kuadrit të ri për mbar kishën ortodokse, duke i shërbyer shoqërisë tonë jo vetëm për vlerat fetare, por dhe për ato njerëzore dhe shoqërore.
Në të njëjtën kohë, ky ansambël kaq i bukur përbën edhe një kompleks të bukur për vlera turistike që mund të tërheqi mjaft vizitor, jo vetëm nga brenda vendit, por edhe jashtë. Është i vizitueshëm dhe vazhdimisht të huaj që vinë në Durrës kërkojnë që të vinë krahas vlerave pra të vjetra të lashta arkeologjike të qytetit, edhe vlera të reja, të shikojnë ringjalljen e kulturës, të arkitekturës, të historisë dhe të artit, kështu që është një kompleks në formim e sipër akoma, sepse vazhdimisht prezantohen vlerat shpirtërore, vlerat e artit, vlerat e kulturës, vlerat e ikonografisë që janë shumë të rëndësishme për traditën dhe kulturën ortodokse. Profesor, falenderoj shumë për intervistën. Edhe unë ju falenderoj, duke uruar të gjithë ata që mbajnë emrin e Vlashit, gëzuar për shumë vjet me besimin tek shejtorët, tek fryma e martirëve dhe për të rezartuar edhe emrin e tij shejtori, ashtu siç dhe domethënia e tij, të lulëzojnë, pra të shfaqin vepra shpirtërore si një pemë e frytëshme, ashtu siç përmend edhe tropari i shejtorit. Ju faleminderit. Të nderuar dëgjues, kemi ardhur në fund, qëndroni me programin tonë VIM, bashkë do dëgjofshim në emisionet e reja. Ndoqët të ftuarin e ditës.